guys, unë jam të bo mësim online edhe të isha mjë thonë se sëtë, sa të mbërë mësim online do t'ikim këteze Alma, të të vim një gjë shumë e bukur, edhe kam për të veshkët këto, me gjinca edhe gjyra tjera, pse veç një herë i kam vesh, kjo është dita, herë e dytë, edhe më pëlqente si ide, pse leni veshët tip si blu, unë si rozë keni koptuar, edhe jemi kështo, unë tim gërë, e leni tim boj, edhe të shifën mi mrapa. Guys, unë u vesha, si ju kam thonë, u vesha kështo na po, jam pak me shapkat, wow, wow, wow. I leni është atëna, edhe leni u ka veshë. Ne, tani ma më shtu ly, Beatrice u ka veshë, edhe unë përgatita dritën, ring lightin, se kemi morë edhe ring lightit me vete, pëse nuk, okej. Okay. I leni shtu vetë pak rimele. I leni ka veshë këmishen, se trikja i rinë që shumë i madhe, kurse me trikën. Por i rinë pa, ma mirë këmisha me këta gjile. Nuk e dim, për qenë ma shumë. Ndro du të ndrojmë edhe unë, ndro. Jo. Nuk e di, pritë. Ma mirë, shikon pak e lenin. Ele, hajde këtu. Oshë ma mirë me këmishen. Shumë. Ma mirë. Po. Ta heshe dhe unë dhe këmishen. E, që e ka pukur. E, që e ka ma elegant, si me thonë. Bo, më pëlqen ma shumë. Edhe në tani do të këmishëm, se bo, më pëlqen pat ma shumë. Okej, okay. Këmisha. Edhe tani, është tu kariku edhe video, pëse... Në konkistan. është tu kariku video, sepse, ndjesë kam pas ko, që e kemi mbaruar djemë rëmë. Okej, okay. Edhe pak edhe mbaroj. Se mund shikoni, edhe pak, këto shikojmë pak, sa mungon, okej, edhe pak. Unë tani po heshë trike, edhe po veshë këmishën, pëse më bëllë që është pak me elegante, nuk e di. Atëre guys, ne jemi të hikë, jemi shumë gazuar, stis, që je, team boy. On team girl. Team boy, speriamo che boy. Beja te? Be, no, shpresoj ma si gjo, shpresoj në tjetë mirë. Kjo gjo e mërëndësishme, tjetë mirë. Pastaj, gjënët të tjera regulohen. Po. Gocat janë bukrerë, se gocat bukrerë ka mund. Ke familje jonë ka veç. Vedo gocat. Një qënë e që eli. Kemi qënë. Për kësaj gjo e shpresoj në tjetë qënë, po s'ka gjo. Një shakë për gjo eli. Janë të rao. Mama, të shifim mrapa ku kemi ardhe. Ku kemi ardhe, ku qkojmë pra të sot, arim të tezi. Po, arim. Atëre, guys, ne kemi ardhe. Jam të në për këtë neve. Emocione unika. Ma jene, vete që sona. Se në të heni. O, në të heni. Atëre. Vata kemi gjamë. Mama, tutti. Jam të në mërë. Fajlo brava. Hap, nja, jemi këtu. Hapi. Mama, simba kemi sto për trasferire, jo. Non si hape. Apritela. No, jo sem në avokatu. Ma, shikoni shtisi. Me kompjuter e ndorë, me këta, mu ka pesh trika, guys. No, veramente. Sfigata che sono, sono una sfigata. Hai niente rugullu apo ja? Team boy o team girls? Që jeni? Bye! Nane, ti që je? Nane, ku e nane? Jem super! Atjere, Eleni tani? Që du ti pyqë gjithë të njerëzit të? Tim boy, tim girl. Ok, shko gjithë e pyti gjithë me rap. Ok, do bene. Tim boy, tim girl. Boy. Bye. Boy. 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 Io ero felice. Boy. Bea. E Bea. Ci siamo, ma lui ha detto. Beatrice. Maschio. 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 Vado? Vai!
La bella principessa! Non poteva essere! Andate nella casa mia, che mi sento presa di amare. Ciao. Mami. Oh, jeni çifti më i bukur në botë. Edhe kur jeni martuar, kjo është video më e bukur siç është e dasmës, edhe kjo do të jetë video stesit e Lenit më e bukur. Shumë e vërtet. Do ta tonë në vështi tjetër një herë. Do bëj ata në videon më të bukur të tjetër. Atëherë ne tham çunë. Do të jetë video më e bukur. Principesa më e bukur se Tizi ka sy bujqelli. Dio është e zmerrshit se i bukur. Edhe të dalë principesa, emrin s'do t'ia tregojmë për dinxha. E unë e surpriz. Unë di të ansuar, është për nuk e di emrin. Nuk e di emrin. Shusha. E tam emrin do të bëni subscribe edhe like. Subscribe kanalit se kur dali principesa. Princesha. Princesha. Shikoni. Edhe pse tham çun? Pse e kujtoshim se ishi çun. Edhe deshëm çun. Edhe deshëm çun, sepse nga që në shpinë tonë janë krejt principesa. Veç një çun kemi. E deshëm çun, po s'ka gjorë. Në dytë ka marrë çun. E ka vendos dytë. E ka vendos. Ja kemi për goca, ja kemi marrë dorë një. Që a i natë prati kju e pak. Si që principese? Dio. Auguri tia. Grazie! Ti vuoi tanto bene, zia? E, hanno messo più una casa per il giro? No. Qui è? No, non siete. Ma secondo me è plastic. No, plastic perché ad un certo punto poi... Sta bisogno della postera. Non siete. Iatri di video! Mëntem video këto, kje dita mërë këllushme. E, unë dim tani si do tjetë baby vogel. Do tjetë një baby girl, ishën kretë tim boy. E nga e nga e nga e nga e nga. Por nga ka hudhe, është gocë, si mua që ka qëpëri. Edhe jemi shumë të lumëtëra, do tjetë si ne grët bukra si ne. Si! Do me dalë Greci! Principesa do me dalë Greci! Greci! Si! A ka kome Greci? Tani ju do të veni vetë digjera, subscribe, like, follow në Instagram, keni linkun po shkem po boxin e ju duan shumë, të shifemi me video të rrës! Fërshin të rrës!